Qëta shki fol mirë. Sa do një me shit kafen? 50 cent. A di pse, këtu ka shumë gjakovar. Po. Edhe tashti gjëna, na me ardhë, mi bo kafen, një shit ma shtrejt, qëran ato ma të mdhaja, a pe kanë s'pe kanë punë, 50 cent. 50 cent. Ej, Kafe teme 50 centa. jo me të kafen tonë, Jo se me mja ull vlerën, jo me po është emni jam këtu, emni ras, motrat e, është emni shoqës, motrat e shoqës këtu. Si Ani- nuk keni bo tru të ro. Njerë. Një euro e gjysë. Ja. Një euro, për shumë. Të rroha. Asën tonën, asën tonën. Ku ke Po si u përzona më pse qysh të rroha tash, po nuk ju thash prej osht tash. Ulu bre, Po prano dhe një euro, prano një një euro është euro. boll. Lebe një euro, be. Kjo është fillimi. Hani. I kemi të ngjofshëm. Po, krejt Gjakova e nërë në Prishtinë. Po, Kush pastron? une. Na. Na, Ju. po. Pastrusën ja u bi unë. Po, e kush e pagun? Ju. To, Jo, na e e pa të jashtë. E, jo. Hajde, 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 hajde. Bunaj gore, hajde, hajde këto. Bona i gore. Unë e pagu. Na, lësa ky e pagu. O mësua e pastrusja këtu e di çdo bie çdo sku. Ani, ani, ti e pagun. Ti e pagu.